Ku jeni ke mera, ka dal zoka frynera. Jeni këtu prap me Dardin. Dardi sot e ka mor një rrugë djem për Deutschland. Gjoqi i fort, pa ka që vizen, aliminerit. Kjo është piki që shënjeni djem e kem pas punën që ashtu, po punën e më që piki mu. Kështu që dhem du mja bo një trip dhej sa qëkaj atje me balon pak. Ha? Pak në balone, pak që ty ka aeroporti dhej sa që trypi atje. Du me bo një vlog djem për juve. Edhe mba si qëkaj atje pesej që edhe atje ku me bo nëj vlog diçka interesant. Edhe së përdi që kam jetohë më shumë tjemë, kështë që shihemi pas paka. Edhe një rukë theva se s'mujta për e fuet që deshta mjë kalzu që kem bleko dhe niga. E mi qërë dhe një mjë kalzu se jo kem afugat i Prishtinës jemine. Wow, ka dhe ole shpje, për nërmaj që nga kalujnë. Jem rrugës, do më thonë jem të shku. E i kem edhe një 40 minuta, e jafromi, edhe 30, ha? Kur t'ja thurë dhe pak venit, në është ajo, ja u bëja petë dhe një shikim, dhe e tërë, wow! Djelmosa, guzhëm, djelmosa, edhe i baba. Guzhëm, qka dush dhe, qka dush, jemi t'u orë, t'u katel dole. Ta është anjë si njësë, thonë, kaaa, shikë kjo t'u bërë i kërët vete, no, nërmal më kjo bëdala. E s'të mi e galë të në ta, s'të ka manin. Nejse, s'ta është t'i mërë në ty dhe pak mu i me përdur të këtë farë telefoni. Po këshim që ka bëhet ashtë. Edhe pëse në 12 e 14 komunis. Po në bjen një 2 saat që aty që e mi fladit kont. Amo bëse që shkon shpejt. Kështu që e kom një frik nga helikopteri. Prej... Oh, fuck! Prej balone se më qyri një qikon të rëllava. Amo shkimi ma se ti mërë në balone se dikon. Peace out! Që tash sa e kemi kry venu të dojë që të më qonten. Tash në pak për besin së të netë më shku. Tash të jenë edhe të fashetora në dhja se ko atje manena. Këshuim kontrolojnë pak. Shetit i manena këmine dhe sa të vutën vëllon. Mas e të vutën manena komplet të vjezema të themra pak se fërtut në pisojna. Kështu që bosa shihemi pas pak. Që tash të jemi hinsë të mrena të këto më raketet që apo fena. Po më të po më shku dhe në veceja mu. Pas në shkubis kjo ka dhej pa ka shumë shtu. Qa pas ka shtu me ble? Suze, fore... Qështu dhe kjo të fore dhe fore dhe? Për fima... Kjendër pas ka që duhet, për jenë të mira shumë. Për dikë sa në thamëve, alkoholike, pijet, nëna. E mora, është të një mullë pak adha se nështë të nuk atë bikon të arroba dhe një doje që t'je shkuva në 201. Këty është dashë më shku në 201. U blokova shu që kalen një rrugë për para meja aty. Një kru pështova. Qëta është jo ka dhe i bada shumë balonet, përso shikin fërt mirë edhe peace out. Inshallah, shkoj mirë, hajme. Ose me qako. Kupa të ashtim që të farë helikopterin e balonin e ta shupresin e urbonisim 2m40. Që të ashtim që së dhe që shekohë shpejtësin kemi që sholla shpejmi. Ashtim masi që të bërë atë kretë edhe ullëm edhe ju të regojë së pisa. Ula! Woo!
fillemi pas rrim atje. Sta është koti është në rrie dhe lartësia më të madhe. Disa do 8000, 8000 nuk e di ky. Sa shumë do të pak shumë do të rresh. Veç kësaj. Disa për juve jenë kohën veç. Nice and scary. E mora një kafe më pishtu se ma ka do lau shmirti. Ma do atje, ma do, në duhe në dhe. Një një orë është të që, e jetë të mbarë më kafinë, po shuqurë se se fali vretë. Mirë, po më nga stëpëmi me fuën në të modhe. Se zhurë më shumë modhe. Jam zgjë. Shumë interesant. Vjen edhe një video duke bërë ashtu siç kanë çfarë helikopteri në rrota. Nëse është më ka bën landing. Ka shkruar të kushte duke bërë vetë video, mos e rinë kontrolli, edhe na është apo fundoi edhe. Inshallah e kam qenë. Smoj da veç i dost të veç që sa bukur ka thuaj që këtë gjemënisht të qka vish ma mje që se më ka marrë veç ish veç që e i si me konë mali që në konë kërshë ooooh boj bukur ok, këtë të tamë shumë e këtë të tamë ka shumë ka fojnë në kërshë Shumë një krizë.
falje vetë që shtu. Shia u këtinja Gjermanve. Për rizën e kam jelë. Shaj këto dhe ma poshtë të mdojë, se po është ishë. Maksimumit po, më në kamë shumë. A, me detë, me detë. Të kishë me është dytë mjë. Ajde. S'kam qëka dhe boqë, s'pu unë një kaltu ma shumë e po, asë me këtë Samsung të ndu, bo rekord. U kry video. Por sot e kem kry dje, mi marrë të shpija tashti. Jo përka diti këtë sen. E mos harroni me bo like, share, subscribe. Edhe shihemi kësë vetë në video në rrës. Dhe atër, peace out.